Detajet e reja kanë dalë në dritë nga sekuestrimi i shumës së bujshme prej qindra mira eurove që u bë Rozeta Dobit dhe Javier Dobit, të cilët i kishin grabitur parat në banesën e ish-shefes së kabinetit në Ministrinë e Financave, Alda Klosi. Pravaskina mëson se e besuara e Arben Ahmetajt, Alda Klosi, që kishte mbushur shtëpinë me parat dhe florinj, është kunata e Ceno Klosit, drejtorit të tatimeve, i cili jep 140.000 pound me fajde dhe ka një vilë luksoze në Londër, ndërsa vetë Ceno Klosi është djali i tezës së ministres Belinda Balluku. Kështu që zgjerohet rrethi i dyshimeve për parat, të cilat mund të jenë para korrupsionit të vetë Alda Klosit, mund të jenë të Arben Ahmetajt, por mund t'jene dhe të Ceno Klosit, i lakuar për afera korruptive. Klosit janë vjedhur nga pastruesia Rozeta Dobi, 524.800 euro, 8.500 dolar dhe 368.000 lek të rinj, si dhe aksesor floriri. Alda Klosi ka thënë se parati kishtë mbledhur për një fatkesi që t'i vinte, dërsa për florint, nuk ka dhënë deri tani as një alibi. Shuma e parave është vjedhur së bashku me kasafortën e lëvizshme që zyrtarja ministris Alda Klosi bante në shtëpinë e saj që ndodhet në rrugën e Kosovarëve në Tiranë. Klosi nuk ndodhej në banesë pasi ishte në një udhtim jashtëtetit, ndërsa një kopje të Chelsea të shtëpisë ja kishte besuar pastruese së saj personale, Rozeta Rakiplari, alias Dobi. Rozeta Rakiplari ka planuar të tregoj se vjedhjen e banesës së Alda Klosit e ka kryer së bashku me djalin e saj Javier Dobin, i cili e ka ndihmuar për të lëvizur kasafortën që Klosi mbante në shtëpi. Rakiplari ka pasur djenin e brenda në kasafort, kishte një shumë të madhe eurosh, pasi si pasaj, e kishte parë disa herë pronarin e shtëpisë të hapte kasafortën në prezencë të saj. Në momentin që Klosi e ka njoftuar se do largohej nga banesa për disa ditë dhe i kalon një kopje të Chelsea të shtëpisë, Rozeta Rakiplari së bashku me djalin e saj Javier Dobi kanë vënë në zbatim planin për të bërë vjedhjen e kasafortës. Pastruesja ka hapur derën me Chelsea dhe së bashku me të birin kanë nxjerr kasafortën. Për ta bërë të besueshme vjedhjen, ata kanë bërë rrëmuj shtëpinë duke u larguar më pas. Kasafortën e kanë hapur në shtëpinë e tyre duke nxjerrë edhe shumën financiare dhe fshehur në ambientet e shtëpisë. Por pas hetimeve të kryera, oficerët e komisariatit numër 2 në Tiranë zbuluan se autor të dyshuar të vjedhjes së mbi gjysmë milioni eurove janë Rozeta Rakiplari dhe djali i saj Javier Dobi. Policia ushtroi një kontroll në shtëpinë e tyre ku ditën e parë gjeti shumën për 120.000 eurosh. Kjo shumë financiare është pranuar nga pastruesja se ishte vjedhur në banesën e zyrtare së ministrisë Alda Klosi. Rozeta Rakiplari dhe djali i saj Javier Dobi është përgjuar brenda në dhomat e shoqërimit të komisariatit, ku nën e birë flisnin së bashku se policia kishte gjetur vetëm 120.000 euro, por jo shumën tjetër të fshehur prej tyre në tubin e aspiratorit. Kjo bisedë ka shërbyer si indicie e fortë për policinë se brenda në banesë kishte edhe para të tjera të fshehura. Me zitën e sotme, policia shkoi dhe kontrolloi sërish shtëpinë e pastrueses, duke gjetur shumën prej 404.000 eurosh dhe vlerave të tjera monetare, marr nga Prapaskena. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.